falem dhe erit, Ola. Pa. Por, duhet kuptoni që ndo njëherë në politik vlejnë më shumë aktet dhe veprimet dhe, dhe besoj që takimi sotëm këtë tregoj. Unë nuk e kam bërkur, Ola, në kaq vite sa janë politikës kanë për ta bërë sot për të për diskutuar se çfarë diskutohet në takime me ambasadorët. E as për të thënë që ambasadorët takojnë njërën palë, mbështesin njërën palë apo palën tjetër. Ishte një takim me Partinë Demokratike Zyrtare, me kryetarin e Partisë Demokratike për të diskutuar mbi situatën. Kaq mund të, të them e qartë. Jo, ju pyeta sepse, si që thasht, ka patur komente në lidhje me atë se kush e kërkoj këtë takim. Edhe mund t'ju citoj ndër ata që kanë deklaruar se këtë takim e kërkoj zodi basha, mund t'ju citoj ish Ministrin Tritan Shehu në një reagim publik që ka bërë në rjetet sociali. Në fakt, Ola, nuk jam marrë në njëherë me kolegët e misë kam përfiluar që të merem sot. E vërteta është kjo që është ato erdhën për një takime zyrtar me, me partinë demokratike. Kam dëgjuar shumë kolegë këto ditë që rrinë e mburen, ambasadorët më bështesin këtë apo më bështesin atë, s'kam për të diskutuar kura të që themi. Uh, unë besoj që ndodhemi dhe një situatë që nuk ka rëndësi që të përfshim as një palë të tretë, por ndodhemi dhe një situatë ku uh, sigurisht uh, kishte e nevoj për informacion se, se që farë për ndodhë. E kuptoj, po, edhe, edhe Zoti Basha në fakt kërë pyët nga gazetarët në lidhje me përmbajtjen e takimit me ambasadorët, deklaroj qartazi se kjo ishte një takim që i shërbeu të djeshmes, të sotmes dhe të ardhmes. Qëfar që në kuptohet me të djeshme, të sotme, të ardhme, të baku? në këtë pikë që ndodhet partia demokratike? Uh, unë nuk e të gjova do të deklaratën, sepse isha duku përgatit i të për intervistën po, me ju, uh, por uh, besoj që referohet faktit që diskutuam zhvillimet e ditve të fundit Partis Demokratike, po pa e që shpërënësishmi edhe uh, të ardhve në Partis Demokratike. Uh, unë besoj që interesit gjithve është për një opozit fort në parlament, për një opozit me fakte, si që kemi bërë me incineratorët, uh, për një opozit me prova, me argumenta, uh, qoftë kjo është oqëruar edhe me, me rrugë ligjore, për një opozit uh, në parlament edhe komisionin hetimor, si që kanë bërbe qështje në incineratorve, si që po bëhet me, me, me qështje në masakrës gjedhore, këshu që besoj që në fund ditës gjithë janë të interesuar që fokusit jetë të kundështari jo real politik që është edhirama. E guptoj. Zënë të paku, partia demokratike është përfshirë nga një e, kaos, komentohet si tilë nga shumë kush që ndjek zhvillimet në partin demokratike. Dje në Selin Blum, bëriti Zoti Berisha edhe antarët e të ashtu e turit komisioni rrithë me limit partiz demokratike edhe zhvilluan atje e, mbledhjen e tyre. Ju pyes juve si e, një person që ka ko në politik edhe që dikur e ka vlerësuar figurën e Zotit Berisha, si e gjukoni aktin e dje shumë të ti? Nuk mund të them që partia demokratike është duke kaluar ditë qeta, dhe nuk mund të si lemi si kur asgjë uh, nuk ka ndodhur. Uh, unë isha në zyrën time duke punuar edhe dje, më pas kishim edhe një mbledhje, uh, Unë me thëtë drejtën unë djeva e trishtuar nga pamjet që pash në për televizione, unë djeva e trishtuar që partia demokratike ndodhet në një moment të vështirë. Nuk e gjykoj që është rasti që ne sot të fillojmë dhe të diskutojmë për legitimitetin e organeve të partijës demokratike, sepse ka struktura, partija demokratike nuk është një band, partija demokratike ka një statut, ka strukturat zgjedhura, ka procedurat zgjedhura, ka standartës se si ka funksionuar në 31 vite. Dhe unë besoj që ashtu se që të regua me vendimin e kresis, me vendimin e kshilit komtar, me transparents, me qëtësi, unë mendoj që kjo duhet jetë dhe rruga për para për të reguar me qëtësi dhe me transparents në gjdo forum vendimarës të partijës demokratike, që shumica shumica është këtu. Me kuptoj, me thatë që teksa pat këto pamje, kërësisht në për ekranet e televizioneve që transmitonin atë që ndodhen partijën demokratike teksa ishit në zyrë duke punuar i undjet një farë uh, trishtimi, apo ja, jo? Uh, e vërtetë është. Asht... Undjeve, undjeve e trishtuar, me thënë të drejtë, sepse uh, gjykoj dhe mendoj që partia demokratike ka betejen e saj me, me Edi Ramën. Më ndjeve të rështuar kur pasha të ndarjen e ekrane dhe se qëfar përndodhën në dy ambjente të ndryshme të partijës demokratike. Ajo qëtësi u prish, apo jo? Një qëtësi që era erës flitet, po në fakt, zënëta tabaku, po të i referohemi, ku vëndit njëmbë djetë djetorit, ata thonë se zoti basha ju gjithashtu jeni të shkarkuar nga dhe tyra nga ana tjetër në anisën edhe një mesajsh dhe ra u drejtuan me të nderuar antar të kshilit komtar uh, unë nuk isha absolutisht asë një dyshim që në datën në njëmë djetë djetëtor Zotë Berisha do mblidhë dhe mbështetës dhe kam thëmë, ndoshtë edhe televizionin tuaj po dhe në televizionet të tjera nuk isha asë një dushim që do kishte pjesmarje, por diskutimi që ne duke, jemi duke bërë këtu është së pari, nuk ishte një kuvënd ligjori partiz demokratike, statutori partiz demokratike, dhe së dyti nuk pati asë një procedur statutore të ndjekur për verifikimin e mandateve, delegatve, dhe që fardoloj gjëje që ndodhi atje. Unë do kisha dashur që kjo të bëhe dhe gjvilloj brënda kornizës partiz demokratike, si që është bërë në fund ditës për 31 vite me radhë. A besoni ju që atu ishin vërtet 4.900 delegat? Nuk ditë të të themë se s'kishtë të transparentës, ditë të të themë se si u verifikua për antarë të kështë i të komtarë këtu në partinë demokratike, me kamera, me votim të hapur, transparentë, me numrim votash, me ledzime emrash nominativ një nga një për diçka që nuk kam informacion dhe s'ka pasu transferenze kanë të pamundur që të flasë. Ashtë berisha minus i demokracisë si që deklaroj Zoti Basha dje për ju zënë e tabaku? Unë, Ola, do të preferoja që të flisja për situatën në partinë demokratike dhe se si ta kalojmë këtë situatën në partinë demokratike. Po ju personalisht, jeni është gënyuar nga Zoti Berisha? Ola, po të them dhe njëherë që unë preferoj që të diskutojmë për situatën në partinë demokratike dhe të fokusojmë të tek 18 djetori. Si mund të te kalohet kjo situatë? 18 djetori duke të me qëtësi, me maturi, me qëndrushmëri, që partia demokratike në shumic, panvarsisht se ndoshta nuk bën zhurm, panvarsisht se ndoshta nuk është shumë televizive në për ekrane që sulmojnë njëri tjetër, partia demokratike në shumicë në 18 10 vjetorë do tjetë atje. Të gjithë deputet e partijet demokratike, strukturat e partijet demokratike, me gjithë vështirësit, se e thashtë që nuk e, e mëhojmë dot që ka, që ka ditë vështira, me gjithë vështirësit janë të rren duke punuar për kuvëndin e vetëm zyrtar dhe ligjort partijet demokratike me datën 8-10 vjetorë. Si zgjidhet kjo situatë me maturi, zënë tabako? Kjo situatë me maturi zgjithet duke njohur ato struktura që ti ke votuar vetë, duke vazhduar me procesin ligjor dhe statutor që partia demokratike kanë djekur në këto 31 vite dhe duke vazhduar me institucionet zyrtare të, të partisë demokratike. Unë besoj që ja kemi borç demokratëve, ja kemi borç shqiptarve që ne të fokusohemi tek beteja jonë me kundushtarin tonë politikë. A mund të egzistoj mundësia e një marveshje mes Zotit Basha dhe Zotit Berisha, Zotit Tabaku, në këtë situatë që ndodhet për të shpëtuar pra partinë demokratike nga përqarja e mëtejshma? Nuk të flasë do të për diçkaj që është jash kompetensës time dhe që është në, në vulletin e dy uh, individve të tjerë. Unë uh, un, uh, un, uh, besoj uh, që uh, dëshira e gjithë demokratëve sot dhe kujdo që ndjek zhvillime në partin demokratike është që kjo situatë të kaloj sa më shpet që edhe ne të këthejmë i këte punë të rëndësishme si ajo incineratorve që nisëm dhe bisedëm bashko la. Qëfar do të ndodhë të shtunë në zonjën të abaku në datë 18? Qëli është të rendi i ditës? Do tjetë kuvënd i zyrtari partiz demokratike, është propozuar që në rendin e ditës të jenë Uh, strategia dhe vizioni përsa i përket uh, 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 kampit opozitar në 4 vitet uh, në vim, është një kuvënd reflektimi, është një kuvënd uh, uh, që besoj që duhet bëj shumë gjëra ndryshe, sepse uh, ne patëm një kuvënd në korik me cilë nuk arritëm dot që ta te vetën tonë, nuk arritëm do të që ndoshta të njohim dhe të pranojmë situatën në cilin jemi, dhe besoj që do tjetë një kuvënd shumë ndryshe i Partisë Demokratike. Ndërko, Zoti Berisha deklaroj dje se pikërisht në këtë datë do të mblidhen edhe firmat për referendumin që do të certifikon të shkarkimin nga dhe tyra të Zotit Basha edhe të tuajnë të gjithë lidershipit Partisë Demokratike pikërisht në këtë kam, datë. Nuk e kam djekur do të këtë, këtë deklarat, ju thashe ne ishim paralelisht në një mbledhje tjetër, por dy të të them që uh, Partia Demokratike ka struktura të zgjedhura, ka kryetarë të zgjedhur uh, në, në përdeg uh, të cilët që janë të fokusuar të këtë me datën 18 këtu në kuvëndin komptarë të Partisë Demokratike. Apo minohet demokracia uh, me këto akte që po shohim uh, në selin e partisë më të madhe opozitare në vënd partisë demokratike? Po më përsëri të njëtën pyti ola dhe unë do të kthej përsëri po të njëtën përgjigje. Askush nuk më djetë mirë për ditët në cilët po kalojmë në partijin demokratike dhe shpresoj që kjo situatë kaloj sa më shpejt. Nërsa ju jeni duke u përgatitur për kuvëndin e lishëm, si që konsideroni ju, Zona Tabaku, të datës 8.10, nga ana tjetër ndodhë kjo që ndodhë në selin e partijis demokratike. Dhe ju thoni se punohet, ndoshta uh, nga të dy paret, nuk e di po ju flisni për pjesën tuaj, që e gjithë gjith kjo situatë të zgjidhet me maturit, a rjetë një zgjidhje me, me maturit. Uh, duket pak e vështirë për të besuar kjo në një kohë kur uh, ne shikojmë këto akte në Selin Blu, pra ata ju kanë shkarkuar edhe po vinë, po ju marin zyrat, zënëta tabaku. Po nuk e konsideroj absolutisht si marje zyra, shvin, bëjnë një mbledje dhe largohen. Zyra ishte lënë që hapur. Të mos mërën me gjyrat vogla, diskutimi për mua nuk është diskutim zyra, e vula, shë për mua është diskutim institucion, është statut, i fry është diskutim historiet kësaj partije, se qëfar ka ndodhur ë, gjithmonë në këtë partije e, e qëfar do ndodhë. Nuk po bëjmë absolutisht asë një gjëndryshe nga jo që është, është bërë më parë. Dakord, por nëse mund të flasim, ju lutem për një zgjidhje konkrete, që edhe ata që nga dëgjojnë të kuptojnë. cila, cila do tishte zgjidhja konkrete në këtë situatë që në ndodhemi? Më konkretisht se sa të them që neve jemi duke punuar për kuvëndin e datës 18 për të parë se qëfar ndodhe aty dhe qëfar propozime shtira mund ketë, të ketë përveç veç rendit propozuar të ditës, unë nuk di qëfar mund të them. Së zgjidhje konkrete këtë shikoj. Po, po, nuk e njohin si të lishëm pra këtë kuvënd, për ndaj, po ju pyes. Pala A... tjetër. A kolegët e mi që sot fatë kejësish nuk do dhe në të një të nanë me mua votuan në një vendim kërësia, ishin pjesë e vendimit të kërësis, ngritën dorën, abstenuan, votuan kunder, po në fund të ditës kjo është vendimi, kjo është shumica. Po e mbyll me një pyetje që ju bëra pak më parë edhe nuk e mora në fakt përgjigjen, gjigjen, zonë të ju keni qënë dërë ata persona që e keni vlerësuar zotin Berisha, si e gjukoni sot aktin e ti? Ola, unë e kuptoj që ti sot do të marrë shumë përgjigje nga mua që nuk i ke marrë. Unë po të them dhe njëherë, kundër shtari imi vetëm është Edi Rama dhe Partia Socialiste. Dua që ti kalojmë këto ditë në Partinë Demokratike sa më shpejt për të fokusuar të klufta e vërtet dhe për të punuar për qytetarë shqiptarë për atë që në kanë votuar në fund ditës. Zëta Baku, ju falenderoj për Falenderi të komunikim të drejtë për drejtë dhe ju uroj punë të mbarë në vazhdim. Falenderi. Gjith, gjithashtu. Falenderit ishim live me nën e partiz demokratike e zonjën Jorida Tabaku. Shkojmë në një apsirë publicitare, këthejemi pas pak.